Është gjallë. Këto fjalë të dala nga goja e punonjësve të shpëtimit që nxorën një 10 vjeçare pas 17 orëve të kaluara në rrënojat e banesës së saj në Pescara del Tronto, mbushën me gëzim dhe shpresë zemrat e njerëzve aty rrotull. Mrekullisht, Giorgia Rinaldo nuk ka asnjë dëmtim serioz, por motra e saj e vogël nuk ja doli dot. U kërkuan me dëshpërim edhe një gjyshe e 2 mbesat e veta, të varrosura të gjalla në një godinë aty pranë. Ato u nxorën nga gërmatat pa jetë. E tillë ishte kjo natë ankthi dhe frike në Italinë qendrore. Çdo historie me fund të lumtur janë bashkuar në mënyrë të vazhdueshme, të tjera me fund tragjik. Nuk reshtën përgjatë gjithë natës kërkimet për të mbijetuar pas tërmetit me përmasa apokaliptike, jo për nga fuqia e tij, por për nga vala e shkatrimeve që la pas. Bilanci i viktimave është rënduar ndjeshëm me kalimin e orëve, duke mbritur tani në 247 të vdekur, shumë nga të cilët fëmijë. 200 prej viktimave numërohen vetëm në Amatrice, ndërkohë lëkundjet sismike mes Marques, Umbrias dhe Lacios kanë vazhduar edhe gjatë natës. Ekspertët numëruan mbi 60 të tilla me magnitudë 2 ball ose pak më shumë. Goditja kryesore, ajo e orëve të para të mëngjesit të dieshëm prej 6 ballësh, me epiqendër në Akumoli pranë Rietit, e ka bërë tokën të dridhet për 142 sekonda. Sipas mbrojtjes civile, të plagosurit janë rreth 400. Gati 2500 persona kanë mbetur të pastre dhe nuk ishin të pakta familjet që zgjodhen ta kalonin natën në qiell të hapur ose nëpër tenda nga frika e ndonjë paslëkundjeje të fuqishme.